Arsyeja e vërtet se përse Eneda Tarifa u largua nga spektakli I humorit. Moderatorja tregoi se nga televizioni u largua pasi ka ardhur momenti që aty përkushtohet projekteve personale dhe këngës. Kam dhier një status për para disa ditësh për largimin tim nga Portokalli. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sepse dua të merrem me gjërat që dua dhe unë gjërat të cilat dua t'i prodhoj unë. Ka ardhur një kohë që duhet të japësh atë që merr dhe akumulon gjatë viteve. Mendoj se duhet të përkushtohem pak më shumë këngës dhe kam detyrim të përkushtoj këngës për atë kohë që më ka munguar dhe unë kam qenë midis televizionit dhe muzikës dhe megjithatë më ka hyrë në mes televizioni. Unë duhet të pasuroj repertorin tim me këngë, sepse ky është profesioni im dhe nuk do ta lija për asnjë moment. Thank you.